Michael. Graciela. Hello. Chopie. Miss Catola. Michael. Okay. Nuk dënë mama e bon si tre kapjet? No. Ju e se mke e beltit? Beltit një mori. Se e të shyri? Këse, pije? Pije, pse banë zi mali u që? Mane, mane të le. Nuk kam lekej? No, mane. Nuk kam taq? Thuj please. Please. He? Please. Thuj please më ne brele. Yes, please. Okay, I'll show you. Please.